E marta e kësa jave ka trontitur qytetin e Durrësit me dy ngjarje të ndodhura në një harë kohor të shkurtër. Ngjarja e rëndë u raportua mbrëmjen e së martës në lagje me numër 13 të Durrësit e njohur si zona e plazhit. Një 3-vjeçare ka rënë aksidentalisht nga balkoni i apartamentit të katit të 7, ku ndodhej së bashku me prindrit e saj. Pamjet e marra nga operatori i Adrianet Televizion tregojnë se e mitura ka rënë mbi tendën e një marketi të zonës. Ajo u dërgua me shpejtësi në spitalin e Durrësit dhe më pas dhe atë të traumës në Tiranë. Policia po heton për të sqaruar rrethanat e kësaj ngjarje të rëndë. Mes ditën e së martës në qendër të Durrësit, një shtetase e huaj u shpëtua nga policia ndërsa ishte në një konflikt. Rreth orës 14:40 minuta, në lagje me numër 2, dyshohet se për motive të dobta janë konfliktuar fizikisht shtetasi me inicialet IZ, 39 vjeç banues në Shijak, dhe shtetasja nga Venezuela me inicialet DL, 22 vjeçe. Si pasoja, dëmtuar të dy të përfshirë në konflikt, të cilët kanë marrë asistencë mjekësore në spital. Grupi hetimor po punon për sqarimin e plotë të rrethanave të konfliktit.